Çfarë më erdhi prapë mua, çfarë më erdhi? Erdhi dhe bundo. S'do fros. Për neve jam, për neve. Hajde të keqe Nina, hajde. Sa herë që vjen delivery, vjen e sta? burri. It's Christmas decoration, janë për Krishtlindje. Se na duhen për shtëpinë, të hajde mos e dekorojmë shtëpinë. Sa të bukura, o Zot, erdhi. Ku gjeti të vinë në momentin që Why erdhi? Christmas? Why Christmas? Nuk do festojmë. Festat e fundvitit. We're not gonna celebrate Christmas, Well, you already Christmas. had a lot of decoration. Këto janë, ah, these are for kitchen table. Ah? Come, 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 I will show you. Po tani tavolina e shkret aty që shikoni nga pas është bosh. Nuk do dhe ajo dekore për Krishtlindje, do. Edhe unë i porosita. Nga Flowers by Love, eh? Wow. Shikoni. Shikoni sa e bukur që është. Është çdo gjë e punuar me dorë, ë? Wow, shikoni sa e bukur që ka bërë nga Flowers by Love. Kjo vajza është vërtet një lule që krijon këto lulet e bukura. Po. I kërkova në ngjyra floriri, kështu ngjyra të bukura që më shkojnë me dekorin tjetër, shikoni tani. Kjo është masterpiece. Shikoni tani se ç'ka bërë, shikoni. Oh, o Zot, ç'ka vënë brenda. Po. Oh. Nuk dua ta hap edhe ta prish, me ka gjëra të bukura që e ka stolisur dhe e ka bërë kështu. Kjo është e gjithë tavolina që është e krijuar me shumë, shumë dashuri nga Flowers by Love. Dekori i tavolinës vjen edhe me drita, siç mund të shikoni, shikoni sa bukur që është. Flowers by Love, një talent i vërtet që mua çdo radhë më lë pa fjalë.